ndonë në trurin e ekuilibër mi gjithë kreshtetimit fruta dhe zezavata me bukën. 30% milin produktet se bukës dhe me tonë, pa dhe mishi, përimet ma pak në. Produktet më shumë janë mishi, veza, qumshti, tani kam filluar dhe çokoladat. Nuk jam hamse, kam vujt nga anoreksia. Di ku kam pasongur mish. Kam 10 vjet që ajë vetëm groshe pilaf. Do e heqet e groshen, do lej vetëm pilafi. Morim ka jer peshk, na jer mish, na jer shumë i mo, si mas logarise. Speca, fërges me gjiz. Ja, speca ka morim, bleva dhe gjiz do t'i bëj. Zarzavate, fruta, këshu gjerash. Makarona, oriz, fasule. Perime dhe zakonsh me djathin. Po qesh me kost? Mish dhe fruta. Fruta, këta. Mishin e dua, po me pakis dhe peshko. Mishi. Cila është pjata ju e preferuar? Më pëlqen prodhimet e mishit pulës. Perime, prokoli, kështu patate të zime me krypt, kryposa i thonë. Për mua më e miri vetëm djathi. Ne më shumë ham baklava, se jam me origjin nga Peshkopia dhe... Po, di, kam filluar edhe unë gatoj jo pilaf, jo makarona, jo mish skuqur. Kima me vez më pëlqen shumë. Kek tradicional jam atë e për jam. Një salat jeshile për momentin ose një salat domate. Mishim shumë. Me aktivitetin fizik, si keni marrëdhëniet? Mirë shumë. Dy javët kur kam kohë shkoj, mirë me aktivitete. Dhe pse kam 59 vite. Nuk pi cigare, si pi alkohol. Lëviz shumë në kam dhe merëm njerë një javë luaj futbol. Edhe pavarësisht moshës. Deri tash jam shumë mirë. Po, shatisin nga liçeni artificial bëj pak sport vrapoj dhe mendoj që jam në formë, jam 45, po edhe 30 vjet i shtyj kështu. Si ti bi rastin?